Kalaja Rozafa është një nga sidet më të lashtë arkeologjike të Shkodrës, brënda hapsirave të saj, veçmureve, gjëndën objekte të lashtësis. I tjil është edhe pusi venecian, një vepër arti në gur, një urë ndryshe si gryka esterës, që i përket shekullit të 17, objekti i cili u dëmtua gjatë razirave të vitit 1997 në tentativ për të vjedhur, fa ndërhyrjes restauruese nga Drejtoria Rajonale të Trashëgimisë Kulturore e Shkodër, sot ka marrë një pamje tjetër. Kishim një punë relativisht të jo të lodhshme, por të përqendrueme, sepse u duhet të me kalu në disa etapa. Etapa parë ishte hapja e pusit në tri pjesë që ishte, çmontimi, pastrimi i parë, unë gjithë edhe bazamenti i ti, se ku është vendi, sepse duhet me gjithë edhe kanin, që është që ka një ekspozum që është shumë rëndësishme, dhe më ne kena ba etapa tjera të stukimit, të restaurimit, të pastrimit të patinave bimore, si që janë myshet e nërshme, myshet e gjallat e vdekura, që ishin të depozituara me me shekuj. Fluksi shtuar i vizitorve në Kalanë Rozafa dikton domosdoshmërinë e kujdesin ndaj objekteve të trashëgimisë kulturore nga dëmtimet e mundshme. Njerëzit duhet të jenë më të kujdesshëm kundrejt trashëgimisë kulturore, sepse këtë trashëgimi kulturor në nasjell është një ndër dy bazat, përveç trashëgimisë natyrore që ne kena shumë të pasur, kena trashëgimin kulturor që kena pas të pasur. Dhe kjo gjë ashtu sjell edhe ndoshta në arsye që sjell edhe fluksin turistik. Stera e 5, se cila ndodhet në uborin e 3, prodhim venecian, furnizonte me ujë deri vone dhe banesën e vezirve bushatli të Shkodrës që gjendej aty ngjitur, por që sot nuk ekziston më.